Bukur. Raundi 3, zonë zotrin, ka këto regula. Zotrin, në këtë rast. Janë 4 pyetje për secili nga ju. Çdo përgjigje sakt vjen 15.000 lek. Momentalisht jeni barazë pesh, 55.000, 55.000. Si për Kristjanin, si për Algertin. Por, në këtë rast, mbasi të shfaqen fotot që tregojnë argumentin për cilin do bisedohet, dhe ju ndiheni të sigurt për argumentin për cilin do të pyeteni, mund të zgjidhni të dyfishoni përfitimin, të dyfishoni fitimin, të dyfishoni rezultatin. Pra, nga 15.000 lek. Nëse pa lexuar unë ende pyetjen, kërkoni dyfishim, atëherë luani për 30.000 lek. U përgjigjit sakt, fitoni 30.000 lek. Gabuat nëse dyfishoni, humbisni 15.000 lek. Nga shifra që keni, nëse nuk kërkoni dyfishim dhe luani për 15.000 lek, përgjigjeni sakt, fitoni 15.000 lek, përgjigjeni gabuar, nuk humni asnjë para. Ky është sistemi. Jemi të qartë? Okay. Bukur. Nisim? Po. Raundi 3, fotot e para për Algertin. Jo, e fort, sot, jo, e fort. Më të qartë se ky argument, unë nuk të... Timo Floko. Po. Si ndihesh të Timo Floko? Si do ndihet në mashkull me i mashkull? Jo, si ndihesh për, se pas do vi vera, do bëhet sherr, okay, më bëhet gjatë. Jo, si ndihesh për, si ndihesh tek Timo Floko. Dëgjoj ndryshe. Një ndër aktorët më të mirë shqiptar. Deri diku. Përgatitur si... preferuar bë... ke info deri diku. Nuk... Pase nuk do të pyesin sa fije Floku ka në kokë Timo Floko, nuk besoj. Them se po. Kështu që je për safe për të luajtur i sigurt apo je për të rrezikuar? Po, jo. Më mirë i sigurt. Më mirë i sigurt. Okej, okay. Për 15.000 lek. Pyetja e parë e raundit 3 për Algertin është: si quhet mësuesi që aktor Timo Floko interpreton në filmin Lulkuqet mbi mure? Astrid? Artiti? Timo dhe Titi? Ja. Ja. Luan Sina, që në klasën e fëmijëve e tim, se që u tha një gjë aty pastaj? Po. Që... Dim që ishte biçim poezie, anës shkrumejmëve, pastaj. Përdore të gjithë ndaj. Edhe është një nga pjesët më të bukura shqiptare. Mi që nuk rezikuam, Luan Sina që e mësusi, me gjithë të nuk morën për si për risk, nuk humbën, nuk fituan, po nuk humbën para. Okay. Okay? Do të shkojmë tani tek Kristjani. Gati? Po. Të regojnë lutën fotot e para të raundit të tretë për Kristjani. Çfarë po shoh? Autorin Viktor Canosinaj. Mm-hmm. E njoh veprën e tij, por jo aq sa për të rrezikuar. Jo, aq në do qëndroj dhe unë në safe zone. Okej, okay, edhe ti për 15.000 lek. Pa rrezikuar, më jepni lutem pyetjen. Si quhet shoku i klasës që ndihmon protagonistin e librit Meri Yll, të shkruar nga autori Viktor Canosinaj? E di që luante basketbol. Po nuk më duhet hobi, sporti preferuar dhe çan ngjyrë kishte çorapet, më duhet emri. Dhe më duhet një përgjigje. Beni. Beni? Sidi. Sidi. Po libri preferuar, libri preferuar. Po e po, e di që lutet basketbol, e di që pëlqej makaronat, e di që gjithmonë pengohej aty në një dhe nuk e di. Sidi, mendena Sidi.